databazës së manipulimit të zgjedhjeve të 14 majit, të cilën e ka përmbledhur në një libër në gjuhën angleze. Ky është edhe takimi për prezantimin e databazës që është duke Mirë dita, mirë se keni ardhur. E kanë thënë latinë që e shkruara mbetet, scripta manent, dhe mblidhemi sot në një përpjekje të tillë me një libër, me një raport më sakt të kthyer tashmë në libër, prej 500 faqesh, frut i një faqeje të zezë, me thënë të drejtën, i rekordi, i disa rekordeve të zeza të qeverisë Rama, por me gjatë të frutë një punët mirë dhe dëshmi e një seriositeti të një grupi ekspertësh të politikës, ligjit dhe medias në partinë demokratike. Është vetëm një prej etapave me dokumentimin dhe skanimin e asaj që ka ndodhur më 14 maj, quhet një farsë, quhet një masakër, se cili gjen një emër për të, por Partia Demokratike ka vendosur për të quajtur farsë elektorale. Ky është edhe titulli i librit, është në anglisht, nëse shpejt do kemi një variant në Shqip i cili do të publikohet në faqen e Partia Demokratike pdsh.al, e vendosur mi një hartë si pas qarqeve elektorale të Republikës së Shqipërisë. Pa u zgjatur, unë dua të prezentoj folësit për sot, duke filluar me zotin Oerd Bylykbashi, i cili ka qenë në krye të grupit të punës për këtë punë serioze dhe voluminoze. Dhe pastaj me radhë pas zotit Bylykbashi, zonja Vokshi, me duart në këtë magjen që ka prodhuar këtë libër vazhdimisht, zoti Luciano Boçi dhe në fund kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha. Faleminderit. Përshëndetje miq, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike, zoti Berisha, i nderuar kryetar i Partisë Lirisë zoti Meta, të nderuar drejtues të Partisë Demokratike, simpatizant, aktivist, deputet. Sot prezantojmë librin e zgjedhjeve në Shqipëri. Si rregull, kushdo që prezanton një libër ka kënaqësi, është një moment kënaqësie kur bën këtë prezantim. Sinqerisht, sot nuk kam asnjë lloj kënaqësie. Të jemi detyruar që të prodhojmë këtë dokument me 500 faqe, i cili dokumenton në detaj zezonën që ndodhi me 14 maj në zgjedhjet e Shqipëri, është një moment në fakt shumë i errët për demokracinë shqiptare. Megjithatë, unë dua të falenderoj grupin e punës që bëri punë të jashtëzakonshme, zonën Albana Vokshi, zotin Gens Trazimiri, zotin Ivi Kaso, zotin Ervin Minaroli, zotin Akil Kraja, zotin Birkena Kasmi, zotin Alfred Lela, zotin Franz Nuri, e tjerë që në një grup pune që punoi pareshtur, bërit mundur dokumentimit. Gjithashtu, dua të falenderoj, se në fundit punën më të madhe e bën ata, degët e Partisë Demokratike, të cilat mblodhen dhe na sollën me një vigjilencë shumë madhe të gjitha problemet dhe të gjitha shkelet që ata panë në këtë proces skandaloz të 14 majit 2023. Ishte pikrisht kjo punë që na dha mundësinë të bënim diçka që ishte pa precedent paktën prej vitit 2001. Prej vitit 2001 asnjëherë opozita nuk ka qenë në gjendje që të dokumentojë në këtë dimension, me këtë detaj, me dokumenta, me fakte, me shkrim, me video, me fotografi, shkelje të cilat tregojnë qartë çfarë janë zgjedhjet në Shqipëri. Sigurisht që e thash dhe njerë, nuk ka asnjë gjë që duhet që të mendojmë që kjo është një gjë, në momentin e parë nuk duket as pak diçka e mirë, por nga ana tjetër kjo është një detyrë e të cilën opozita e bëri. Faktoi pas një më dyshje që zgjedhjet e 14 majt 2023 nuk ishin as lira, as ndershme, nuk ishin zgjedhje demokratike. Këtë ja faktoi duke ja furnizuar për ditë
në mënyrë konstante gjatë gjithë procesit ODIHR-it dhe Këshillit Evropës këto fakte. Ajo që është shqetësuese është që këto zgjedhje na katapultojnë prapa mbi 20 vjet. Në zgjedhjet e viteve 2001-2003 kemi patur probleme shumë të rënda. Por mbas atij raporti të ODIHR-it që vuri theksin tek fakti që ligji ishte i dobët dhe mungonte vullneti politik, pati një kurs të qartë konsensusi dhe kompromisi. Fillimisht qeveria socialiste, më pas qeveria e Partisë Demokratike për një dekadë të tërë bën një proces reforme e cila çojnë në çfarë? Çojnë atë që prodhoi, kanë prodhuar dy rotacione politike, 2005 dhe 2013. Qartazi një indikatori fort i cilësisë së zgjedhjeve. Mjafton të lexojmë raportet ose ODIHR-it për të kuptuar se si ndryshoi nga probleme politike në probleme teknike, derisa në vitin 2009 ODIHR-i tha u arritën shumica dërmuese standarde ndërkombëtare. Në vitin 2013 u garantuar sërish rotacion politik dhe zgjedhjet ikën nga lista e problemeve. Ja ku jemi sot, kemi një dekadë me Edi Ramën krye, ku leitmotivi i tij është një dhe i vetëm, fitoj zgjedhjet me çdo kusht, që do të thotë është i gatshëm të përdorë çdo gjë. E filloi duke përdorur kanabizimin, paranë e drogës dhe bandat kriminale. Në vitin 2015 raporti ODIHR-it për të parë foli për rekomandim. Një nga rekomandimet ishte shitbira e votës, vetëm në 2017 ishte rekomandimi kryesor prioritar. Pra, shitbira e votës me paranë e drogës ishte kolonë kryesore. Më pas kemi vazhdoi u rëndua në vitin 2019, ODIHR-i tha po përdoret shteti në mënyrë masive, rekomandimi kryesor. Dhe përsëri e gjejmë në këto zgjedhje, po e gjejmë një dimension shumë herë më të madh. Dhe në vitin 2021 ODIHR-i tha diçka tjetër, që është më e rëndë akoma. Zgjedhjet nuk ishin të lira, nuk ishin të fsheta dhe nuk ishin të lira. Nëse nuk kemi këto, çfarë janë zgjedhjet? Tani këto janë ato të shkuarës. Zgjedhjet 14 maj 2023 janë një katalog i plot se si mund të masakrohen një palë zgjedhje. Ky libër me 500 faqe dokumenton në të gjithë territorin e Shqipërisë, jo vetëm një pjesë tij, këtë masakër të cilën ka bërë Edi Rama. Sigurisht problemi kryesor dhe ai që do të na duhet, pra nëse në vitin 2001 ne kishim vullneti ndoshta fshihesh pas mungesës ligjit, sepse ligji ishte i dobët. Ne kemi vite tashmë dhe në raportet e fundit ODIHR-i flet për ligj i cili është i shëndosh, pra një bazë e shëndosh ligjore për të garantuar zgjedhje demokratike. Pra nuk është problemi me ligjin. Problemi është haptazia ajo që Edi Rama tha përpara këtyre zgjedhjeve. Kodi zgjedhor është një kinezëri. Një ligj me 35, një ligj konsensual, një ligj që vjen pas kushtetutës, një ligj që garanton një nga elementet kryesore të funksionimit shtetit demokratik dhe shtetit të drejtës, a i është kinezëri. Kjo ishte drita jeshile për të gjithë administratën socialiste publike për të masakruar zgjedhjet. Po ashtu ishte dhe drita jeshile dhe për ato institucione gjojat pavarës si Komisioni Qendrori Zgjedhjeve që hapi kraun pikrisht kësaj. Edi Ramës dhe shtetit ti socialist që të shpartalon të zgjedhjet dhe po ashtu kolegi zgjedhor që të vulloste pikrisht këtë. Pra me 14 maj opozita u përplas me shtetin zgjedhje, jo thjesht me partinë, jo me partinë pushtet, po me shtetin. Dhe jo më kot ose BE-ja në vitin 1990 e ka vënë një nga kriteret kryesore ndarjen e shtetit nga partia në pushtet. Jemi pikrisht të kundërt. Dhe jo vetëm kaq, po Edi Rama e ka këtë si moment krenarie. Kështu që në qovë se ligji është i mirë, në qovë se ligji mjafton me ligje më pak të mirat se këj shtetet fqinje tonat, Maqedonia, Kosova, shtetet tjera, bëjnë zgjedhje shumë herë më të mira, sepse qartë të vullneti politik është i ndryshëm, do të thotë që ne duhet pa tjetër që të kemi zgjedhje të lira të ndershme, duhet të zhbëjmë të vullnet politik. Dhe kjo është detyra që ka opozita. Sigurisht, unë nuk dua të hyj në detaj për të prezentuar atë që kemi bërë një prezentim më parë. Ju të gjithë do të keni kolegët që do vijnë më pas do të detajojnë nga kjo problem, por elementi thelbësor është shteti ka pushtuar zgjedhjet, ne duhet pa tjetër ta nxjerrim shtetin dhe vullnetin e keq politik të Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste që kërkoi Edi Ramën për të ekzekutuar këtë lloj vullneti, për të qëndruar pushtet
Me çdo kusht, duhet patjetër ta bëjmë këtë nëse duam që zgjedhjet e ardhshme të jenë të lira, të ndershme, demokratike. Pa ndodhur kjo, nuk është histori ndryshimesh ligjesh, mund ta ndryshojmë pafund dhe nuk do ndodhë gjë, sepse Edi Rama ka dhënë porosinë. Ligjesh kinezëri duhet shkelur. Ky moment dhe ky prezantim duhet të jetë pika e kthesës patjetër. Detyra jonë si opozitë në parlament, jashtë parlamentit, është që patjetër të garantojmë një ndryshim thelbësor, për ndryshe nuk mund të jetë përsëri një histori e përsëritur e një farse apo masakre zgjedhore. Faleminderit. Ftoj zonën Albana Vokshi për të bërë prezantimin e saj. Përshëndetje, faleminderit Oert për prezantimin, gjithashtu dhe për punën e bërë, duke drejtuar një grup i cili ka punuar me orë të zgjatura, me një punë shumë voluminoze. Kujtoj që në fillim, kur u ngrit grupi i punës në selinë qendrore, nuk dinim gati a nisnim si ta prezantonim në mënyrën e duhur, sa më thjesht që çdo qytetar të kuptonte atë që po ndodhte në fakt para zgjedhjeve dhe gjatë procesit zgjedhor. Diskutimet ishin ta bënim si pas qarqeve denoncimin, ta bënim si pas sektorve, e kështu me radhë, por mendoj që në fund të ditës ky volum i publikuar për herë të parë nga Partia Demokratike, në fakt është referuar edhe misionit të OSB Odirit në mënyrë të përditshme, i është dërguar edhe raporti final dhe do t'i dërgohet edhe të gjitha institucioneve ndërkombëtare. Ndaj, një falënderim për gjithë grupin e punës, unë nuk po i përmend emra se i përmendi Oerti, falënderim për çdo kontribues në zbardhjen e farsës elektorale, po ju siguroj që nëse lexoni librin dhe ajo që keni ndeshur në përditshmërinë tuaj gjatë fushatës zgjedhore, kemi të bëjmë me një krim të rënd elektoral. Pra, për masat e këtij krimi në këto zgjedhje të fundit kanë qenë shumë të mëdha dhe nëse ne nuk bëjmë punën tonë si opozitë, nëse ne, jo vetëm duke e zbardhur, por duke ndërmarrë dhe hapat e duhura gjithë gjetjet dhe konkluzionet e këtij libri, fare mirë mund t'i referohen Komisionit të Reformës Zgjedhore në mënyrë që të gjenden edhe zgjidhjet e problematikës dhe pse jo edhe me nisjen e komisioneve hetimore. Unë do ndalem shumë shkurt tek ajo që unë e kam më për zëmër në këtë dhe për cilën kam punuar më shumë në këtë libër, që është pjesa e patronazhimit, e sistemit monstruos të patronazhimit të ngritur nga Edi Rama, e përdorur qoftë në zgjedhjet e 2021-shit, por të perfeksionuar në këto zgjedhjet e 2023-shit, dhe në këndvështrimin tim, kjo skemë, në fakt është ajo e cila neve duhet bëjmë përpjekje për ta shkatëruar, për ta shkatëruar dhe zhbërë. Nëse nuk zhbëhet kjo skemë, zgjedhjet lira në Shqipëri nuk do të ketë. Në zgjedhjet e 25 prillit 2021, rekomandimi prioritar numër 2 ishte që të garantojë siguria e të dhënave personale. Institucionet përkatëse të hetonin tërësisht dhe të sankciononin çdo shkelje që ndikon në besimin e publikut. Dhe ky rekomandim më tej u përsëri dhe nga misioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e gjenë në të gjitha raportet e Dashit, në rezolutat e Parlamentit Europian, edhe të fundit madje të korrikut. Por, jo vetëm Edi Rama nuk ndërmori asë një hap për mbrojtjen e të dhënave personale të qytetarëve, por për kundrazi e perfekcionoi sistemin e patronazhimit. Në përmjet i Elbenias, duke pasur në hyqëm akshin, a i grumbulloj të gjitha të dhëna tona personale, e kryoj database të formateve të ndryshme duke o vënë në dispozicion shtabeve elektorale të Partis Socialiste. Cili nga ju nuk ka familjar të afërm, komshi, kushurin, të cilët nuk janë spionuar, nuk janë përgjuar, nuk janë survejuar nga i patronazhisti i lagjes. Të dhënat e të cilit, a problemet, nevojat e të cilit nuk janë referuar drejtuesve të institucioneve të cilët më tej kanë ardhur duke i joshur fillimisht me para apo me shërbime, e më tej duke i shantazhuar për heqjen e shërbimeve, e më tej duke çuar edhe persona me të shkuar kriminale apo banda të krimit të organizuar. Pra kanë përdorur të gjitha mënyrat për të na
survejuar, për të na spionuar, për të na shantazhuar dhe më tej për dhunuar votën. Ndaj dhe unë përsëris atë që sapo e tha, edhe Oerti, nuk ka pasur zgjedhje në datë 14 maj, ka pasur votime. Vota nuk ka qenë as e lirë, as e drejtë për drejt, nuk ka qenë as sekreta. Plot 140 kallëzime janë bërë në SPAK, mbi 120 denoncime zyrtare në KQZ. Çfarë ka ndodhur? Janë rëzuar pothuajse të gjitha, as SPAK-u, as një institucion zyrtar, nuk ishte sy për të parë, veç për të dëgjuar, për krimin elektoral që pëndodhë se kudo në Shqipëri. Kapja nga Edi Rama e gjitha pushteteve dhe institucioneve dhe atyre përgjese për administrimin e zgjedhjeve nuk siguroi barazi në garë dhe nuk mbrojti të dhënat personale. Ndaj dhe një kapitull të veçantë në këtë libër që neve po e promovojmë sot, është patronazhimi si krimi më i madh elektoral i ndodhur në Shqipëri në këto vite pluralizëm. Nuk ka sot asnjë të dhënë personale të mbrojtur. Në fund dua të përmend faktin që në Bashkinë Tiranë Erjon Velia ka ngritur, e kam parë vetë këtë sistem, ka ngritur një sistem të veçantë patronazhimi. Ka bashkuar gjithë informacionin e gjithë votuesve të Tiranës, të bashkisë, gjithë problemet, nevojat, të gjithë të dhënat për qytetarët e Tiranës, dhe ka bashkuar dhe me të dhënat e Elbenias. Të gjithë zyrtarët e lartë në zyrat e bashkisë Tiranë vetëm kanë punuar për të survejuar votusit dhe më tej për të ndërmar hapat e duhur, për të bler apo për dhunuar votën. Dhe dini kush ka qenë në krye të kësaj skeme? Arbion Mazniku. Ai është mendja mbas skemës së bashkisë, po jo vetëm të sistemit të patronazhimit, por edhe të sistemit të patronazhimit të Partisë Socialiste. Atëherë nuk është habi as pak që pikërisht këtë njeri, Edi Rama, para dy ditës, edhe promovoj duke i vënë në dispozicion të gjitha të dhënat e të gjitha bashkive. Pra i vuri në duart e ti, këti njeriu, të gjitha të dhënat e administratës lokale. Por, e theksoj, në fund që nuk mjafton vetëm zbardhja, nuk mjafton vetëm transparenca e krimit elektoral të ndodhur në datën 14, në zgjedhjet e 14 majit, jo. Ne si opozit kemi detyrë që të ndërmarim institucionalisht, por dhe duke përdorur të gjitha format e tjera demokratike, për të zhbërë këtë sistem të ngritur të Edi Ramës. Unë e kam kërkuar qysh në 2021-in që të ngrihet Komisioni Hetimor për zbardhjen e skemës së patronazhimit, e cila u dështua me sukses, në fakt, në legislaturën e kaluar, por përsëri një nga kërkesat që u diskutua dhe në mbledhjen e djeshme të përbashkët të deputetëve të opozitës, ishte pikërisht ngritja e një komisioni hetimor për zbardhjen e krimit elektoral dhe për zbardhjen e skemës së patronazhimit. Nëse nuk shkatrohet kjo skemë, nëse nuk dënohen personat e përfshirë në këtë krim të rëndë elektoral, nuk do mund të ketë zgjedhje të lira në Shqipëri. Partisë Demokratike, opozitës, i del si detyrë prioritare që t'ju krijoj kushte qytetarve, që t'ju kthej atyre lirinë dhe të drejtat për të menduar e për të votuar për këtë të duan politikisht. Faleminderit. Dua të ftoj në kryetarin e Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi, i cili është ndeshur çdo ditë në fakt me këtë skem të ngritur nga ana e Partisë Socialiste, pra partisë në pushtet. Faleminderit. I nderuar zoti Berisha, i nderuar zoti Meta, i nderuar pjesëmarrës, unë nuk jam kontributor i magjes, siç tha Lela, por jam fakti i gjallë i kësaj farse elektorale. Kam ende plumbin lëkur, sikur se e kanë dhe kandidatët e tjerë, sepse beteja jonë nuk ishte betej me kandidatin, nuk ishte betej vizionesh, nuk ishte betej idesh, sepse për balë nuk patëm kandidatët, as vizionet dhe as idet, por patëm shtetin dhe krimin shtetëror. Por çështja kryesore është, unë dua t'i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit në grumbullimin e këtyre fakteve. Çështja kryesore është që e zgjidh ky libër, këto denoncime e zgjidhin dilemën e votuesit sot për besimin që ata duhet kenë
tek mbrojtja e votës tek ne. Unë them që në një farë forme i jep dhe parashtron besimin e tyre, sepse ne këtu kemi thënë të vërtetën dhe mbrojmë të vërtetën. Të mbrosh të vërtetën do të thotë të mbrosh votën. Ta bërtasësh të vërtetën do të thotë të mbrosh interesin publik dhe interesin e votuesit, i cili sot ndjet në trysni të vazhdueshme. Vota është kriminalizuar, zgjedhjet janë kriminalizuar, evolucioni po është i sakt e parashtroi Oerti, por unë do e ndaja këtë kriminalizimin e madh të votës në dy përcaktime. Kriminalizim konvencional, që është ai i përdorimit bandave, e kemi ndeshur, është bërë si një lloj normaliteti, përdorimi i mjetit konvencional, që përdor brutalitetin, përdor shitblerjen, përdor rrëmbimin e votës dhe rëndom ndodhi në Shkodër, rëndom ndodhi kudo në Durrës, rëndom ndodhi në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Por duke qenë se ky kriminalizim është bërë kaq normal, shteti Rama ka kaluar në një stad tjetër, në modernizimin e kriminalizimit të votës, patronazhimi tha Albana. Jo vetëm, është vetëm një element kriminalizimi total i shtetit për rrëmbimin e votës. Shteti fillon dhe punon për rrëmbimin e votës një vit para datës zgjedhjeve. Dhe organizon të gjitha institucionet e tij. Të dyja shërbimet inteligjente dhe normal, sepse duket në normalitet të gjithë administratën nëpërmjet patronazhimit, por dhe jo vetëm dhe formave të tjera të interesit. Dhe kemi një shkallë teknologjike, ne s'duhet përdorim shumë konceptin vota është industri, sepse jemi në terma normal. Jo, është kriminalizuar. Shndrimi në industri do thotë që është perfekcionuar marrja e votës në mënyrë legale. Ne jemi në një situatë krejtësisht kriminale të rrëmbimit të votës. Pse thash, policia, shërbimet inteligjente, administrata, e kemi provuar vetë në Elbasan. Çdo takimi ynë ishte i survejuar, i verifikuar, njerëzit janë thirrur si në hetuesitë para viteve 90. Dhe jepni llogari për takimet që bënin, ardhjet në zyrat tona dhe u vunë në dispozicion të gjitha asetet, jo vetëm bashkisë, kamerat e bashkisë, kamerat e policisë, por gjitha asetet e mundshme. Më pas edhe kjo vazhdoi dhe në forma dhe mënyra tjera. Dhe kriminalizimi nuk ka mbetur vetëm këtë fazë. Përgatitet dhe faza tjetër dhe duhet jemi ndërgjeshëm, duhet marrim masa për ta mbrojtur. Në Elbasan, Kamës dhe Vor u përdor votimi elektronik. Krejtësisht për mua si kandidat i pabesueshëm. Testimi i tij tregoi që është i manipulueshëm, më shumë dhe më saktë se sa gjitha mënyrat dhe sistemet e tjera. Unë kam marrë me qindra mesazhe nga votues të cilët shprehnin shqetësimin e tyre që votonin kandidatin e Partisë Demokratike dhe listohesh si votuar kandidati i Partisë Socialiste. Dhe është një parapërgatitje kriminale akoma më perfide kjo që mund të vijë dhe ne duhet marrim të gjitha masat dhe duhet ta bërtasim me fakte konkrete. Dhe për të folur pastaj për kriminalizimin e atyre organeve që u përmendën këtu që duhet të mbrojnë votën, duke filluar nga KQZ-ja. Unë e di shumë mirë, është term shumë i rëndë, përdor unë kriminalizimi i KQZ-s. Kriminalizim, do e thoja më sakt, i veprimtarisë të KQZ-s, të kasit dhe të kolegjit zgjedhor. Sepse përballë fakteve që ne i kemi shkruar këtu, i kemi paraqitur, këto fakte i ka pasur dhe KQZ-ja, i ka parë një pjesë madhe, edhe kasit dhe kolegjit zgjedhor. Dhe çfarë bën? Asgjë. Fare asgjë. Dhe ky është një lloj kriminalizimi. Aq më tepër pastaj për të shkuar tek pjesa fundore e drejtësisë, krimi elektoral është krim që hetohet nga SPAK. Të gjithë faktet tona, SPAK-u për Elbasanin, por edhe për bashkitë e tjera i kemi dërguar në SPAK dhe në mënyrë ironike krimin zgjedhor të Elbasanit, të operatorëve, të pajisjes, të hetimit pajisjes, kërkesës sonë për hetimin e pajisjes, e kanë çuar si çështje transferuar në prokurorinë e Elbasanit si një krim banal, e pa tolerueshme. Pra ky është zinxhiri
i plot i asaj skeme. Dhe duke shprehur këtë zinxhir, duke paraqitur këto fakte, në fund fare do na mbetet gjithmonë ajo që unë e thash në fillim. Ne do e ndërtojmë besimin tek votuesi, i cili duhet falendëruar që përball këtij kriminalizimi na votoi. Do e ndërtoj besimin që ne do e mbrojmë votën, po, do ta mbrojmë votën. Kemi nisur ta mbrojmë votën, edhe në 14 maj e bëm një gjë të tillë. Dhe tani po e bëjmë dhe në vazhdim do ta bëjmë me aksion politik fort dhe parlamentar dhe politik. Dhe këtë besim ne transmetojmë që sot me paraqitjen e këtyre fakteve dhe me paraqitjen e këtyre vërtetave. Faleminderit. Për më tej, ftoj kryetarin e Partisë Demokratike zotin Sali Berisha. Mirë. I nderuar zoti Meta, të nderuar zoti Bylykbashi, zoti Noka, zoti Boçi, zonja Albana Vokshi, të nderuar të pranishëm zonja dhe zotëri. Sot ne jemi këtu në një akt të veçantë në 32 vite. Paraqesim para publikut shqiptar, por dhe atij ndërkombëtar, librin e zi, kushtuar farsës elektorale të 14 majt 2023. Pse libër i zi? Shqipëria sot karakterizohet nga fenomenin, nga dukuri, ndër më të zezat historinë e saj. E para dhe më zeza është braktisja masive e këtij vendi. Mjafton të kur i kujtoj këtu se këtë verë vendi pati dynjen ndofta më të madhe turistike nga jashtë, por 60% e shqiptarve si pas statistikave më të besueshme nuk ishin në gjendje të pushonin 7 ditë kësaj vere. E lidhë këtë pra se një e zezë tjetër e madhe që i detyron shqiptarët largohet është skamja, varfëria e frikshme. Shqipëria një vend në të cilin polarizimi rritet me shpejtësi më të madhe se në çdo vend tjetër dhe dyherë më të madhe se në vendet tjera. Shqipëria të themi të vërtetën në qoftë se lexon arkivin e krimit të këtij vendi për fatin më të keq, për tragjedin më të madhe, noton mbi krimin. Noton mbi krimin. Siguria e qytetarëve shqiptar, e pronave, e vërmëtarisë, e jetës tyre dhe fëmijëve tyre, sot në shumë se kur, varet dhe kontrollohet nga krimi. Do t'u jap një sugjerim. I lexoni me qetësi dhe reflektim transkriptimet e dosjes Metamorfoza që botojnë mediat. Mos i humbisni. Çfarë tregojnë? Ato tregojnë se strategjia e Edi Rams hëngshin kokën e njëri tjetrit është bërë
strategji e shtetit. Nuk ka më kufi midis vrasit të paguar, dorasit, hjekësit dhe shtetit. Do u jap vetëm një fragment. Plum Gjoka i thot Behar Bajrit. Pyet e thot atë dëndrejtorin. Pse ma arrestoj mua djalën e Xhaxhait, thot. Kush e nxiti, e kishte fjalën për grupe. Pyetë ta thot. Kush e nxiti? Behari i përgjigjet. Po po, do ta pysh dhe do ta fus në borx rënd. Çka do të thot, do të jap 1 milion. Do të jap 1 milion, se s'ka tjetër borx i rënd. Po prit. Por në qofë se kthehemi tek direktiva e ati që është krim minister, që thot, ko ka t'i harë njëri tjetrin, në ndrejtori policisë Shkodrës nuk po bën asgjë tjetër, vetëm po zbaton direktivën kryeministrore. Po kryon mundësi që ata të vrasin njëri tjetrin. Po ata janë me lista, dhe në atë listë do lexoni një pjesë nuk janë ma, që shpallet nga... Po kush ishte Plum Gjoka? Plum Gjoka ishte mik me kokë i Edi Ramës. Tani do të rrëfejë një gjë tjetër. Plum Gjoka po emron të kryetarin e Skapit. Po, sepse Kondili, që dërgoj dosin e Bajrit në Shkodër, e Bajrit në Shkodër, bashk me një tjetër, shpalli se këta nuk janë organizatë kriminale. Për Gjevajirin dhjet, a i mori atë, ja që në Shkodër për t'i lirue, mori 1 milion euro, Po sa mori Kondili e din kazinot e Plum Gjoks? E din kazinot e Plum Gjoks? Pra, Kondilin i të cilit bodyguardi i Plum Gjoks si pas disa akuzave, i rinë të mrapa në kazino për të dhanë topat me euro, do na dilte nga Edi Rama edhe kryetar i Skapit. Ndaj them se kjo shoqëri vegjeton, jeton mbi krimin, flen mbi krimin, zgjohet mbi krimin. Po pse të gjitha këto? A, të gjitha këto kanë një raport fatal në femelë. Dhe ky raport fatal është se krimi shndrohet në votë dhe vota shndrohet në krim. Kur? Kjo nuk mund të ndodhë të ndryshe. Vota shndrohet në krim, krimi shndrohet në votë. Bajrët, Plum Gjoka, banda e Durrësit, banda e Elbasanit, banda e Laçit, banda e të gjitha me radhë. U grumullu erdhen nga të katër anë, ku ishin nga Dubai, nga të katër anë të erdhen. Për të shtrua fuqinë e krimit të tyre në vota. Kjo është vetëm njëri aspekt. Aspekti tjetër e Edi Rama, askush nuk duhet ta marrë, më falni. Këtë libër, këtë raport, si një qarje, jo, kjo është një kushtrim, ja u themun ju, se për të qarë, për të vajtua, se publikonim kur një atë. Po e kemi publikua me një qëllim, që çdo shqiptar, i cili
ka besimin më minimal tek e vërteta, ose interesin më minimal. Duhet ta dinë se Edi Rama zgjedhje nuk bërë. Edi Rama vjedh, vjedh dhe vetëm vjedh zgjedhje. Ky është qëllimi i këtij libri. Edi Rama, ne folëm këtu me shumëtët e dhe bëjmë gjithë shka për përsosjen me të mirë të kodit zgjedhor. Po çfarë thanë fillim fushatës elektorale? Kinezrije partive, tha, do më diktojnë mua ta. Ta nuk pysh për te. Edi Rama u thot shqiptarve. I kam vjedhur, do t'i vjedh zgjedhjet. Po cila është tragjikja sociale dhe politike në këtë mes? Sepse, po në mënyrë fatale, është krijuar koncepti se ky vjedh po i fiton. E ditë është kjo, miqtë e mi, kjo është gjë e më e turpë, shumë thonë. Ky është koncepti i njeriu të friksuar, gjë në palcë. Apo njeriu të vërbur, gjë në infinit, fanatik. Është një lloj si ti thuash hajdutit, ato që ke vjedh janë tuat. Është një lloj si ti legjitimosh hajdutit, që t'ka hynë në shtëpi t'ka vjedh, ti thuash ke marrë diçka, po tirat janë tuat. Ky libër ka synim këte, të bindë çdo shqiptar, se Edi Rama ka vjedhur dhe nuk ka fituar zgjedhjet. Po i injoroi të gjitha faktet e rrjeshtuara në këtë libër. Por po marrë vetëm vendimet zyrtare të Edi Ramës nga fillimi gjerë në fund fushatës elektorale. Nga fillimi gjerë në fund fushatës elektorale, jo në Rogoz, po para kamerë u tha shqiptarve se ky ligj zgjedhor është i kinezri. Nga fillimi deri në fund, me vendim qeverie, vendosi të dërgoj pensionist dhe zarfin 600, 50.000 lek, 683.000 pensionistëve. Me vendim qeveria, të gjitha në kumështim me ligjin. Me kinezri në kodë zgjedhor. Me vendim qeverie, shpalli rritë e rogave në mes fushatës elektorale. Shpërndau miliona e miliona. Para për tërmetin. Vetëm Peshkopi shpërndau 400 milion lek për personat me aftësi ndryshe. 13.000 pensionist shtojnë në lista pa kontribute shoqërore. 20.000 të tjerë, pa janë gjitha këto veprime zyrtare. Nuk janë veprimet me gjokt, me bajrit, me bandën Elbasanit, me bandën e Durrësit e me radhë në radhë. Jo, janë veprime nga zyra, të gjitha. Me levat e ti, nuk regjistroj partinë kryesore opozitare në listë. I diktoj asaj kryetarin e koalicionit.
61 përfaqësuesve të koalicionit në gar, ju dha zero investim. Kundrejt 1.2 milion që ju dha 12 vetë aleatit ti të ri. Nuk ka nevojë të shkojmë. Ato janë aspektet terroriste. E vërteta është që administrata ushtruar në polici politike dhe nuk dihem se cili është dallimi midis policisë partiake, policisë së fshehtë dhe administratës. Që të gjithë terror mbi zgjedhësit. Pra këto janë të gjitha me dokumenta zyrtare janë kryer në një sfidë absolute ndaj votës dhe qytetarëve shqiptar. Pastaj ushtria e nëndhëshme e krimit, e hanxharve, e vrasve, duke terrorizuar në mbar vendin qytetarët. Atëherë, çfarë është ky libër? Ky libër është një kushtrim për gjithë shqiptarët. Janë me gjithë këtë batërdi 600.000 shqiptarë pranuan të votojë të lirë. Të votojnë kundër Edi Ramës. 510.000 për koalicionin, të tjerën për logon, pra 600.000. Cili mund thotë se 50.000 lek për 680.000 pensionistë, rritje rrogave për 184.000 rrogtar, shtimi me 20.000 ndihmave ekonomike, shpërndarja 10 milion për tërmetin, milionat të tjerë investime në asfalt elektorale, rrugë elektorale të tjerë. Nuk kanë plaçkitur, nuk kanë blerë, zyrtarisht, legalisht. 100 apo 200.000 vota. Daj dhe, ata të cilët u bjenë sirenave, se Edi Rama vjedh, por i fiton, ata s'bëjnë gjë tjetër vetëm bëjnë argatin e hajdutit. Firmosin një akt makabër që len një kombë pa të drejtë vote, reale. Votu kemi në diktaturë gjithkohën, 4 vite, edhe me dajre, me daule, votohje, më thapë. Kështu që është ky libër një kushtrim për të ngritur. 600.000 kanë votuar si idealist. Na këta janë të ftuar të lexojmë të libër. Cilido prej tyre që mendon se Edi Rama vjedh po i fiton zgjedhjen, mos harroj se Edi Rama absolutisht nuk i fiton zgjedhjet. Po Edi Rama është shndruar në një sundimtar të rryrë të shqiptarve që nuk i lenë ata të votojnë. Për Edi Ramën ka vetëm një qëllim, pushteti dhe pasurimi i tij dhe i familjes tij. Ndaj dhe, duke falëndëruar të gjithë ata të cilët me përkushtim të madh kanë punuar në publikim e këtij libri. Le ta shpërndajmë në të katër anët të Shqipërisë dhe të botës. Por me qëllimin më madhor të ngrihemi. Të vendosim të ngrihemi. Një opozitë që nuk ngrihet në protestat fuqish pa jo humbet. Ajo të tretët. Do u rikujtoj këtu publikisht rastin e Venezuelës.
Në Venezuelën e Dirams, Maduros, opozita i fitoi zgjedhjet parlamentare. Presidenti Donald Trump e ftoi shefi i opozitës, tha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës të njohin ty si president Venezuelës. Ai sot nuk dihet se ku është. Nuk përmendet më emri i tij. Diku është sigurisht. Po posu ngrite të ardhë me ske. Nuk rëzohen regjimet totalitare përveç se me lëvizjet qëndroshme të fuqishme. Ndaj dhe ftoj të gjithë qytetarë shqiptarë, të cilët e konsiderojnë votën të shejtë për lirinë e tyre, për shtetin ligjor, për garancinë e jetës tyre, vrimdarisë tyre ekonomike, të fëmijëve tyre, për integrimin e vendit në të ardhmen që meritojnë, të ngrihemi. Të ngrihemi gjersa të largojmë nga pushteti armikun më tegër të votës në historinë e këtij vendi pas Enver Hoxhës. Faleminderit shumë.